Meritjen e pagës minimale në 40.000 lekë, duke filluar nga data 1 prill, qeveria ka vendosur të mbështesë disa biznese në sektorin privat. Bëhet fjalë për biznese të sektorit të bujqësisë, peshkimit, pyjeve dhe industrisë përpunuese, të cilat do të kenë lehtësi, pasi qeveria do të subvencionojë koston shtesë të kontributeve të sigurimeve shoqërore. Kjo nis me qeverisë për kryetarin e Institutit të Kontabilistëve të Miratuar Korç, Fatmir Ceci, është e domosdoshme pasi pjesa më e madhe neseve, duke qenë me të ardhurat të kufizuara, nuk janë në gjendje të përballojnë shpenzimet gjithnjë në rritje, qoftë edhe për shkak të rritjes së nivelit të pagës minimale. Si rezultat i rritjes së pagës, si këtë radhë shumë e lartë, 17.5% ose 60.000 lekë, normalisht do rritet edhe pagesa e sigurimeve shoqërore, të cilat ndahen ato që paguan punëmarrësit dhe ato që paguan punëdhënësit. Qeveria mendon se në disa sektorë, në nomenklaturës së industrisë përpunuese, të bujqësisë, të pyjeve dhe të peshkimit, mendon që këtë pagesë, shtesë, ta bëjë qeveria, do të ndihmoj. Por në bazë se qeveria e ka menduar mirë se këto janë biznese të cilat patjetër duan ndihmë, se dhe nuk përballojnë dot rritje kosto më të lartë dhe mendon që këto janë sektorët që duan ndihmuar. Që kanë numër të madh punonjësish, por që janë edhe shumë rentabël, në tregun shqiptar. Sipas vendimit të qeverisë, kjo ndim vjen për bizneset që kanë një numër të lartë të punësuarish. Kjo do të jetë një mbështetje për të gjitha subjektet në këtë sektor, duke subvencionuar koston shtesë gjatë gjithë vitit 2023 dhe është një politikë që do të ndiqet nga qeveria shqiptare për të gjitha vitet në vijim, për të gjitha rritjet e pagës minimale, të cilat do të jenë më të larta se sa rritjet normale që kanë qenë të zbatuara gjatë viteve të fundit.